Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin ton të YouTube-it. Unë jam Gjuli, ajo tjetra që do shihni më vonë dhe që keni parë në videot e tjera dhe që është emri tjetër te akantu jom, është Gjeni, motra ime, Binjake. Tani, unë nuk e mbaj mend të kem nisur në njërë video të YouTube-it duke bërë make-up, por gjithmonë ka një herë të parë dhe pse jo mos ta provojmë këtë herë. Unë do dal, sepse, do thoni jo pse. Besoj se në këtë pikë kush na ndjek ne qoftë në rrjetet sociale, tjerat, do të thonë Instagrami, TikToku, gjëra të tilla. Qoftë këtu në YouTube e di shumë mirë që pas diku më pak se një muaj, diku të 20 ditë, më pak, kemi një dasmë. Kështu që përderisa dasma afrohet, edhe jemi bërë gati me fustane, me paruker, e me gjitha gjërat. E vetëm e gjë që mungon, është durata e çiftit. Për ju që se dini martohet Daja, keni edhe një video poshtë në akantin në këtu në YouTube-in ton. Kështu që duhet bler edhe durata. Ok? Edhe çfarë do bëjmë? Do shkojmë ti një dyqan. Besoj se e njini gjithë si dyqan, është dyqani i Swarovskit. Më thënë, nuk besoj se e njini dyqanin, ku do shkoj unë, për dini emrin e dyqanit dhe thë e Swarovski. Gjithë e njojnë Swarovski, më besoj. Kështu që... Ja, mja. Kështu që do i blej një dhurat të vogël Swarovski gjiftit. Aha, ha. Shala e për qenjë, sëpse. Që e vëndu, më thënë, po se për qenjë pasaj, halëve, halëve, për një. Por për se dhe për qenjë, nuk janë vetë pike. Të në anglezë, dhe me thonë, ka njërës që nuk i bin nazë durata dhe mbi gjitha nuk kanë shumë pretendime. Shtu që si të dali me që ka të kjo lapë, se për është të vitmi që shkon me nudin. Të zhurë që në gjoni jonë kom shqinte mi poshtë, sepse muret e shpistime janë shumë të cekta, shumë të valni, të hollë. Kjo është fjallë e dorë. Jenë shumë të hollë edhe vedo i tjo. Kështu që pëthoja, dhe shkojnë të blenë dhuratën. Edhe, por pare se të shkojnë të blenë dhuratën, kemi dhe disa punë tjera për të bërë. Për shambull, kjo është një buskuqi... Në bibliotekë, duhet shkojnë se të bënë? Të dorëzoj libra? Në farmaci? Të marrë një dy vitamina, që të ju shpjegoj pastaj. Nuk e dija përdo një vitamina. Unë nga një vizit që bërë së fundi, zbuloj që arsye pëse jam gjithmonë në lodhur. Nuk është se jam e gjërim. Edhe nuk ha shumë. Apo se bëj ushtrime. Është tishtë pëse s'kam vitamina. Kështu që e rëndësishëm është më spenë dhe më bëtë me buskuqë. Kështu që duhet të marrë vitamina. Edhe ato të pojë. Oke? Pastaj, nga aty, do shkojmë të marrim, të shkojmë duratë. Edhe me që e kemi njësë të rrugëtimin bashkë, ta shtë ju marrë edhe ju. Oke? Ta një të krej flokët, që me ndohet që do i marrë flokët shumë. Da. E di, nuk jam lërë shumë, por s'ka gjë, ato që dalojnë janë njollat e puqrave, s'ka gjë, e thjesht kam vënë korektor. Për që është në regu kështu se është. Se, funde fundit për nuk të zonë dërim, në qytetin tonë të vogële, të malë në të njëtën ko. Të po thënë, qiko, për standardit italiane, të jo thënë të vërtetën, për standardit italiane, është vënd hynë të satë, dhe fikim të drejten, që fëmë kështu, e dalin të edhësare. Ndërsa për standartin shqiptare, është gati qytet. Ka gjitha, ka spital, ka farmaci, farmaci popo, ka spital, ka disa shkolla, disa gjimnaze, ka një kinema, ka qëndrë tregtare, ka bare, ka restorante, që është gëgja i madhë, dhe mi sinqerë, po për standartit italiane, hynde fshatrat, ose më sakë qytetet e vjetra. Nese, se po flasë shumë, tani do kre flokët, po ju thoja, që gjithës e si këpo këtu jam, që nuk është se
Po doja të bëja ndonjë kap që të o zotë e madhë. Po, do thoni, o zotë sa rush ke vanë, ju e dini shumë mirë sërish, nëse në keni ndjekur që unë jetoj me rush. Sepse jam shumë e bardha dhe e ndjej që gjithmonë kam nevoj të vë ngjyrë të lëkura ime. Me gjitha se sot ka dhe tri kështu, kështu që kaj flokët edhe ju marrë me vete se do ike. Gati, vesha gjupin e lëkurës, ky është i pullember, është shumë i lehtë edhe do me thoni ashtë kemi tjelë. Normal që të vishim i lehtë. Por prapë nuk duhet ta ekzekjuroj se ma s'duhet në kapi gripi sërish. Shu që kam një këtë trikën e kam shumë të hollë. Edhe kështu që vesha këtë sipër që sidoj që tjetë mund të hapë edhe sidoj që tjetë. Ja si duket me kapi. Ikem se vajti fonë, se kam punë për të bërë. Gjimnasi, gjimnasi, gjimnasi. Sa e që ka lektu më kujtohet. Nuk e dija kam kapër në njërë video për ju, po gjimnasi. Ma dija e këtë po është dija këtë parë është, ka që këtë sa jonë. Erdi, rrugës për në? Bibliotek. Gjithmonë në bibliotek. Është djelë? Kur erdo unë po vinë, ishte me vërte shumë shumë erë. Më në të të zve syzët, po imbajnë thamë. Shë misteri jetë të stimë. Pa, pa! Shumë të këtu janë shumë bukra. Të përqeja shumë. Këj po i pëlqen Gjenit, këj këtu. Mua më pëlqeo faktikisht, jeme sinqer. Kjo këtu. Kjo këtu. Por... nuk e di të shofim, paska shumë gjëra dhe e që në kanë dhe me ullje. Për bashkës. Shofim. Në fali për dritën, po e bën vend, qështë si. Edhe për seti bardë. Shumë i bukur. Shumë për që ka seti bardë këtu. Këj këtu, po, shumë i bukur që në ka. Edhe e aty shumë i bukur. Shumë i bukur. A, super. Ato e më vëllëf. Pëndante. Po, jam shumë. Nëjës. E, ja, unë mendoj se mund të marrë një më këtë. Doja dhe mërë. Ok, s'poja të rëgojnë, s'poja të rëgojnë. S'poja të rëgojnë, se se. No, no, këtë e më shumë. Të janë dekor. Unë e dhe shumë. Unë do adhuret më bremi një nga këto. Rëfë shifë një dhe. Gjise se ne e zjotë më duratëm, po pas ka dhe shumë gjyra të bukra. Për shpinë, dekorative. Ta-ta! Shumë gjyra të bukra. Këtë gjyra dekorative, për shumë, janë në vërte shumë të lezet shumë. Që sa i lezet shumë. Shë që e në është të fiksuar me mintë, këshu që këto të jadë rëndë, me për ditë lindjen. Shumë gjyra të lezet shumë, se rëzishë, shumë. A, sa bukur. Edhe kë këtu. Edhe se, në qofë se jeni tipa romantik e gjërë tila, keni kjo këtu, i keni me ullje. Shumë, shumë bukur. Në si e u rëgurua. Isha da i pëlqen. Gali! Këtë se. Në nëllë shumë bukur, po vëmë pak gjëlozë të blenë e gjë për vetë. Filo hera normalisht, da i këmë flokët gjithë të mbrapë. Barua me dhuratë. Edhe, ndërsa tani do i kemi të farmacia, si që thash, për multivitaminat. Ti dhe marrësh? Për ta në s'kemi marrë, dhe duhet parë në remordat. A sa u vrava, s'ki ishte për burra. Vrava s'ki e shumë... Klas. Pare gjikues, nda gjenit më shkullore. Më në të i dyqanë. Atet. Por gjithës si do i gjemi gjithë detajes. Në si ka nusi. Valaj po. Unë si nusi që kam qënë, du të them që vëmandjen dhe gjithë gjë duhet jetë unë. Kështu që rëndësia gjithmonë nusja dhe ndrej e. Është ora 4, unë jam mësuar për si fyrë tani. Unë pësa 4 pa pak, kam që këtë gjithë ora ka për të ngrënë. Menu e imi nuk është në gjë pa parë. Shtë ishtë mëse e mërzi që me për disa njërës, shtë ishtë që më është me thjerësa. U, më fani me drithra. Edhe vezë. Me për. Po kam zbuluar që më mban. Shë që përuaj o kërëci. Ok, të një doha. Dhe shë gjumë që më mashtu. Po, e s'ka që. Jam shumë e lundu që përja talë. Si ju kam amtejtuar më, sepse ka që më luvë. Lëmë shë dojtë jo, po tani dhe i kënë marrë i gjenit, dhe i kënë marrë i mëshqime, dhe shte shtetun. Po fëtë makinë. Bëjmë ASMR. Përshëndetje, sot është Tehan dhe dila jonë, e imja pak tënë, ka qënë pak e vështirë,
jo pak, po shumë e vështirë, sepse ke pici rukja vogël këtu, që e smurë. Ishte me djela, dje tërë ditën, dhe duke qënë se Ronaldo, okej, kishe ditën pushim nga puna, Lëvizi, dhe më thonë, ka dalën, ishte jashtë me shoqërinë e gjëra tila, dhe normalisht nuk do, nuk është se do e lija pa dalë, një stund, një djelë qëra pushim, dhe u kujdesa për bëllon këtu. E ka marrë ato të veterinerve, urgjensën veterinare, u i disa herë, në telefon të mi drejten, o po vjo prapë, po që ti bëjt tani, jo po ashu, jo po kështu. Si me fëmi, kërë kërë përësysh kërë të smuret fëmija dhe nuk di si ta trajtosh, qëfar ti bësh. Ishte do gjaj si keq, me të mi drejten. Por dhe lam pa ngra nga ora 3:30, deri në nga ora 10, sa Ronaldo dhe japim diçka, tha se përmbyshe do të shmandet fare, pa uj, pa asi gjë. Por sot shishyr është më mirë, e ndhorra jashtë, ka ndenjur jashtë një 3-4 orë, ka lozur, ka është hedhë ande e këtej. Kështu që më në fund besoj u këthyje në normalitet. Unë e kam fityrë nga gjatë të atësëruar. Nuk e di pse, që pa pëndot, por do marrë një vizitë të dermatologun dhe se ka ardhë momenti. Se bëj një besoj 2 vite që më kam shkuar edhe nuk e kam pasur kur ka ishtë të atësëruar si tani. Që di pojmë, flokë ndërko është shumë mirë, po më rritet, mendoj se vaj rozmarinës është zjedhja ideale për flokët, për rritjen e flokët, edhe pse duhet them që më ka shkaktuar gjë rënje. E kisha lexuar që shkakton gjë rënje, por mua më bije floku natyrisht, sepse dhe më putet, por kësa here, realisht, sinqerisht, kësa here kur u lava më ragu gjë shumë, por vëre që ka super rritja. Kjo ishte pra fundjava ime, kjo ka qenë fundjava ime, pak e shqetësuar për macën. Imagjino si do bëhem unë kur të kem fëmijë. Nuk e di do vetëm bobo, do jem nga ato nëna që vërgjon më të vogël. Ah, fëmia. Sepse kjo. Nëse ju shumë faleminderit që jeni me ne dhe në gjitha rrjetet sociale, mos harroni të bëni subscribe apo iskriviti apo ndiq si e keni, dëgjoj që keni. Comment, follow, like, share. Ju falenderojmë gjithmonë për dashurinë që keni për ne. Paçim. Edhe si stada Jenny, faleminderit shumë për mbështetjen tuaj. Mos harroni të dërgoni shumë dashuri këtë vlogu, komentoni, vini like edhe mos harroni të bëni subscribe ose iskriviti, varet çfarë gjuhë keni. Dhe tani unë do përfundoj gjërat që kam për të bërë. Edhe shihemi në vlogun tjetër. Edhe kaq. Ciao.